Miq të afërm personalitete të pushtetit vendor, ambasador, politikan, si dhe përfaqësues të medias dhe biznesit, i kanë dhënë lamtumirën e fundit i zëvendës ministrit të Brendshëm Ferdinand Poni, i cili ndroroi jetën të shtunën në moshën 49 vjeçare, si pasojë një ataku kardiak. Pasi vendosën kurora me lule pranë arkivolit me trupin e pajet, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe ish-krye ministri Berisha kanë lënë dhe një shënim në librin e kujtimeve, teksa vlerësuan lart kontributin e Ferdinand Ponit. Na ka ikur kapiteni pushtetit lokal, zër i fuqishëm dhe me autoritet për këtë kaos shpesh të trazuar. Kemi humbur kryekshilltarin demokrat në këshillin bashkiak të kryeqytetit, zërin e fort të interesit qytetar, por që për të njëjtat interesa të qytetarve dinte të gjente gjuhën e urtë të kompromisit. U larguar nga ne në kulmin e energjive të tij, por ka lënë një trashëgimi e cila do mbahet mend gjithnjë. Homazhe ka zhvilluar dhe kryetari i Këshillit Bashkiak të Tiranës Aldrin Dalipi, i cili pasi u përkul me nderim përpara arkivolit me trupin e pajet, ngushëlloi familjarët e të ndjerit. Ishte një zë që do i mungoi të gjithëve dhe një përfaqësues i shkëlqyer i qeverisjes vendore. Ferdinand Poni ndër vite ishte një prej zërave më përfaqësues të Partisë Demokratike. Ai ka shërbyer për shumë kohë në administratën qendrore në poste të larta ndërsa pas 23 qershorit ishte kryetari i grupit të këshilltarëve të djathtë në Këshillin Bashkiak të Tiranës. Prej vitit 1999 e në vazhdim, ai ka qenë funksionar pranë selisë qendrore të Partisë Demokratike dhe ka mbajtur njësër funksionesh. Në periudhën 1993-1995 ka qenë ndihmës i kryeministrit për pushtetin lokal. Në 1995-1997 drejtori i përgjithshëm i pushtetit lokal në Ministrinë e Brendshme. Njihet si hartues i shumë punimeve në fushën autonomisë lokale, institucioneve demokratike dhe zgjedhjeve, si dhe bashkëhartues një sër ligjesh të rëndësishme. Në 2005 u emërua zëvendës ministri i Brendshëm, pozicion të cilin e mbajti deri në vitin 2013.